Jam futur punës pavarësisht temperaturave të larta. Linjat e vjetra të përqimit të energjisë po zëvendësohen me të reja, me një potencial disa herë më të lartë. Jemi në zonën e Farkës. Kompania paralelisht këtu po kryen tre procese pune. Kryet investimi i ri 20 kilovoltit, investimi i cili ka filluar që në vitin 2009 dhe ka ngel në rrugë pa u zhvilluar gjatë 3 viteve dhe në momentet e tanishme. Një investim shumë emergjent për zonën për të siguruar shërbimi normal dhe furnizimi normal me energji elektrike. Po bëjmë kontrolin e verifikimit të matjes të gjithë konsumatorve për par abuzime që kanë në sistemin e matjes dhe ndërhyrjen e matjes dhe pjesa tjetër është prerja e gjithë debitorve. Investimi do të mundësoj furnizimin me parametra bashkohor, duke filluar nga uzina e traktorve, deri në afërsi të qendrës tregtare TEG, dhe u shërben kështu rreth 8000 banorve. Por kompania nuk sjell vetëm lajme të mira për konsumatorët, ata që nuk e kanë paguar energjinë janë të destinuar të përballen me ndërprerjet e saj. Vetëm në zonën e Farkës, para ditën e së martës, u prenë linjat për 200 debitor. Ky aksion ose kjo punë nuk është vetëm në qytetin e Tiranës apo në këtë zonë, sot aktualisht po punohet në zonën e Laçit dhe të Burrelit me grupet të tjera të punës, në zonën e Shkodrës, në Durrësit, pra në të gjithë vendin është punë e pandërprer me ritme të shpejta për përmirësimin e marrëdhënieve dhe të shërbimit ndaj konsumatorit dhe përmirësimin financiar të kompanisë. Disa ditë më parë, kompania njoftoi se do të ndërpresë energjinë për 8 institucionet publike debitore. Tashmë, kur jemi në pragun e afatit të vënë nga CEZ, një pjesë e këtyre kompanive kanë reaguar, duke filluar të bëjnë pagesat e para.